zaman değil o zaman. Sağ adresin orada. Ovak, yoksa adresi aşağı, bursa kadar nga tencer ya. Haydi haydi tam büyüs ya, atkışa tam büyüs ya, me kat adres, me rob şviye, me traf me adres, me gjysa ore. Yoş, le meri ya. Se ojni qatë avion njërë ta shopak, s'ka marrë kur avion të kjo adres? S'ka marrë kur avion të kjo adres, taj. Kur rjeta ime s'ka marrë të kjo adres avion, edhe? Sa kam hyrë? E të bo, sikur s'ki po, asë një herë avion. E duar të avioni, ka jetë penalisht shumë fort, edhe, kur vjen kërë shërë. Se si vjen, edhe, a ke vrasysh? Nuk o sakë, të regoj e qërave, di Gjirjani kam edhe qërave, dhe se lartë shmenë. Trenna në motër, edhe, atë kem ta marrë, ky Loris, o Loris, respekt e o bro. Atë ishin ta asilë, si një gjatë fortja, në adresa po të hapë në rëmë. E kam bo vetë me gifte, o kozakë. Si vetë me gifte, a i merë aviona, unë smarë aviona? Po shapka të të njoni, rëpë të dhe shapka të i gjerjani maj, në përshpi. Po i kam leon në koridor më dhuzi, së të maj shapka është të rinë kravat. Mytë e një mërë me ja avion të fortë, rëpë. Po nuk e shonë, zho, këza. Le e këtë mua betë. Shive, shive, rëpë, kur ta njësi një gjo, sa e një që të vizhë. E një gjo që të vizhë, rëpë, se qa. Nuk e di. Kënë ta mësin, rëmë. 1-0.